Përgjita dhe mirë se erdhët në Mocën e Ekonominë. Ne do të flasim sot për cilësinë dhe mbi gjitha për sigurinë e mishit, duke marrë shkas nga dy projekt ligje të sapo hedhura për konsultim publik. I pari është ai për nën produktet e mishit dhe i dyti për shërbimin veterinar në Shqipëri. Ne do ta bëjmë këtë diskutim me profesor doktor Kaplan Sula, i cili do të na bashkohet në studio vetëm pas pak, po ashtu me dekanin, po ashtu me profesorin Abdyl Sinani, të cilin e kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Skype. Profesor, shumë faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit dhe juve. Dhe po ashtu me ekspertën për çështjet e sigurisë ushqimore, njëkohësisht doktore shkencash Ana Vuksani. Mirë se erdhët, kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Vlen për t'u theksuar se për fat të keq na mungon, po themi në këtë diskutim edhe pala tjetër, shoqata për mbrojtjen e konsumatorit, MCN ka kontaktuar përfaqësuesit e saj, cilët thanë se bëhet fjalë për një periudhë me shumë angazhime, ndërkohë që i duhet edhe më tepër kohë për të analizuar ndryshimet që propozohen apo që sjellin në këto dy projekt ligje. E nisim bisedën me zonjën Ana, nëse më lejoni t'ju drejtohem në emër. Sa ishte nevoja për ndryshime në legislacionin shqiptar për produktet e mishit? Atëherë, kjo është e para ligjit, asnjëra nuk është direkt për produktet e mishit janë variojnë, sepse ligji shërbimit veterinar në një farë mënyre është për shëndetin e kafshëve, kështu që shëndeti i kafshëve detyrimisht si të thuash ka të gjurmën e vetë në produktet që ne konsumojmë, pra mishin edhe në produktet e ti. Por ajo që mua më duket interesante në këtë gjë, zakonisht ligjet ne jemi në procesin screening, aktualisht të BE-s, që po i bëjmë një proces të legjislacionit për të parë ku kemi gepe, ku kemi mungesa dhe çfarë duhet ose të rrisim në një farë mënyre shkallën e përputhshmërisë. Në qoftë se kemi pasur partial i pjesërisht, ta çojmë atë drejt 100%-it. Ajo që unë shoh në këtë ligj, në ligjin për shërbimin veterinar, shoh që kjo thot nuk është synuar fare mbështetja ta lexojmë fiks, thot nuk është synuar pjesa për të arritur për të synuar, si thua, më rregulloret në përputhje me rregulloret e BE-s. Një gjë tjetër që është për të shqetësuar te ky ligj është bërë në 2011, ka pasur ca ndryshime në mos gaboj në 2019-ën, dhe mua më çudit fakti që si ka janë pritur 13 vjet që ne të kemi këto probleme të shfaqura me tregtimin kryesisht, sepse ky nuk është bërë, është bërë me tregtimin e produkteve mjekësore veterinare, pro tu regjistrimin e tjerë e tjerë. Kryesisht për produktet mjekësore veterinare. Ajo që unë shoh në këtë projekt ligj, është fakti që, përveç faktit që këtu ka një autoriteti kompetent qëndror, që në fakt, në të gjitha ligjet, këto akronime të shmirë të hiqem, sepse mjafton të thuash struktura përgjegjëse e veterinarisë në ministri dhe dihet që është një drejtori përkase që ka strukturën apo organigramën e vetë që është e ndërtuar për të gjithë pjesën dhe faktikisht kush bën çfarë. Këtu është bërë një, ka dalë një autoriteti kompetent qëndror, që i mbivendose disa autoriteteve të tjera kompetente, si që është autoriteti kombëtari ushqimit, autoriteti kombëtari veterinarisë dhe mbrojtjes bimve, që të gjitha këto bëjnë, si të thuash, kontrole të vazhdueshme dhe monitoroheshin deri tani nga struktura përgjegjëse në ministri, struktura përgjegjëse e veterinarisë. Ky, se autoritetin vjen, them nga njëherë, komiteti qëndror, ashtu e ka emrin autoriteti kombëtar qëndror, kjo drejtori do lëshoj tani edhe një autorizim prodhimi. Dhe tek terminologjia apo tek definicioni që i kam bërë autorizimit të prodhimit, unë kur e lexova për herë të parë, në fakt, fillova të çuditesha pa e lexuar më poshtë, sepse ka një vijë logjike dhe thotë është dokumenti që i lëshohet prodhuesit vendor nga autoriteti kompetent qendror me propozim të komisionit. Pra, i lëshohet prodhuesit vendor, nuk thotë prodhuesit vendor të produkteve mjekësore veterinare. Pra, që këtu ka një çedim që duhet shënuar, sepse prodhuesit vendor, unë mendova që shiko, kjo do kontrolloj ky komisioni vlerësimit gjithë strukturat që prodhuese, si thuash përpunimi qumshit, mishit e tjerë e tjerë. Pra që këtu ka një gap që duhet shtuar. Ajo që do të thosha në të gjithë të relacion, një ministri e tërë ky ka përveç këtyre pjesëve teknike ka edhe gabime ortografike pa fund që të vjen. E kuptoj. Që çfarë evidentohet në fakt shpesh tek shkresat zyrtare. Që në fakt për mua është e patolerueshme nëse gjithta specialistët që kanë nuk janë në gjendje mund me të gjitha ato rroga mund të merret një redaktues dhe të nxjerrë një shkresë pa gabime ortografike që ne mos na duket të fillojmë të mendojmë.
Tjetër, kishte një gjë interesante këtu që më pëlqeu shumë, në nenin 4 thoshte që kryetari i komisionit të regjistrit të regjistrimit firmos certifikatën e regjistrimit. E vetmja gjë që ka ndryshuar me ligjin e kaluar, ishte fakti që kishin hequr definicionin e afatit të përcaktuar. Pra, kur e firmos këtë? Në ligjin e vjetër që ky është përmirësuar, thuaj, certifikata e regjistrimit firmoset nga kryetari jo më shumë se 10 ditë kalendarike, pasi operatori i biznesit ka kryer pagesën dhe dorëzon dokumentin. Këtu, në këtë përmirësim, është hequr, me një të rënd të lapsit, është hequr kra. Kjo, pra i bie, edhe pse unë më është pranuar, pra është regjistruar produkti që unë kam, pra që unë do tregtoj në Shqipëri, i bie që të mos pres 10 ditë, depse e kam për tarifimin, por mund për arsye të ndryshme objektive, që ky mund të jetë i shtetit, mund të jetë i smur, mua më duhet pritet ndoshta edhe 1 muaj dhe 2 muaj, derisa dhe pse mund të kem bërë një porosi në një vend tjetër për të marrë mallin. Dhe nuk e kuptoj pse është hequr i vetmi afat që ishte që të detyronte që ti të plotësoje ato 10 ditëshin që unë ta marr në kohë reale, të më ofrohet shërbimi për cilin unë kam paguar. Ajo që mua më duket prap një gjë shqetësuese, që e shoh shqetësuese, është fakti që tek problemet përsa i përket problemeve, atëhere, për produktet që do prodhohen në vendin ton, duhet produktet që do tregtohen në vendin ton, duhet që janë për regjistrim, janë produktet e mbrojtje, produktet mjekësore veterinare të prodhuara në vendin ton, produktet mjekësore veterinare të importuara që kanë autorizim tregtimi dhe tregtohen në një nga vendet e BE-s, për të mos e zgjatur, ose certifikata e kur janë të vlerësimit, kur ato kanë ardhur nga Agjencia Evropiane e Vlerësimit të Barnave, që është EMA. Po. Për sa i përket këtu jemi shumë korrekt. Kjo është perfekte, pra ti e merr nga BE-ja. Kur kalojmë te lëndët aktive që do përdoren në prodhimin vendase, këtu janë shtuar dy pika ku thuhet që përveç se të prodhuara në vendet të prodhuara në një nga vendet e BE-s, jemi shumë korrekt, është një lloj si barnat. Por më poshtë ka dy nën pika të tjera që thuhet të prodhuara në vendet e treta në të cilat BE-ja ka nënshkruar marrëveshjet njohjes reciproke sipas botimeve zyrtare të BE-s dhe tjetra të prodhuara nga vendet e treta me të cilat BE-ja nuk ka marrëveshjet njohjes reciproke, pra atje, por të inspektuara nga një vend i BE-s. Pra në qoftë se ne produktet mjekësore veterinare, ato që regjistrojnë, që janë të gatshme, do t'i marrin nëse ato janë të lejuara, tregtojnë në një vend të BE-s, apo janë të miratuara nga EMA, lëndën aktive të cilat do prodhohen ato në produktet mjekësore veterinare në Shqipëri, ne mund t'i marrim edhe nga Kina dhe nga Egjipti, kudo që tjetë. Pavarësisht këtyre specifikimeve, jo po reciprocitet, jo po pareciprocitet. Më vjen mirë që ju e shtruat në rafsh teknik, po themi, apo undalet konkretisht tek ajo se çfarë shtjellohet në këto propozime të projekt ligjeve. Po mua më është bashkuar në studio, sikur se patëm mundësi të lajmëronim edhe në hyrje të këtij edicioni ekonomik, edhe profesor doktor Kaplan Surej. Profesor, shumë kënaqësi. Faleminderit për kohën tuaj. Do doja që të pyesja, sigurisht si profesor, si ekspert, si person i cili e njihni prej kohësh gjithatë se çfarë po ndodh ose mënyrën si është ndërtuar projekt ligji i cili ose ligji deri më tanishëm që ka zana fillin e tij në 2011-ën, krahasimisht me këto ndryshime që propozohen, cilat janë ato ndryshime thelbësore që juve ju bien në sy? Tani nuk është nevoja për të bërë shumë zhurmë, por është nevoja për të folur në mënyrë profesionale edhe që të flasësh për ligjin e shërbimit veterinar. E para duhet të jesh mjek veterinar. Kuptoj. Ose jurist. Pastaj, që të futesh pastaj në artifica ose në koncepte, definicione, pa i njohur ato nuk mund të shprehesh. Gjithsesi, unë dua që të theksoj që ky është një projekt ligj që plotëson një ligj aktual. Kemi ligj të shërbimit veterinar, në vitit 2011 të miratuar, për shkak të ndryshimeve që ka ndodhur, por edhe për shkak të mangësive që ka pasur ligj, është propozuar ky projekt ligj. Por në dijenin time ka sot do popunohet për të bërë dhe një ligj, edhe dy ligje të tjera, që është ligji i shëndetit kafshëve, që është draft që po bëhet dhe ky projekt ligj vjen për të plotësuar këtë vakum, derisa të miratohet ligji i shëndetit kafshëve dhe një ligj tjetër i cili ka të bëjë pastaj me
nën produktet me origjinë shtazore ose me produktet e tjera që përdoren në përmjekimin e kafshëve, ose të PMV-ve. Unë duat theksoj që unë projekt ligjën e kam lexuar, e kam dhe këtu, nuk është nevoja, nuk është se ka në një material voluminos për të analizuar. Në të vërtet është, unë po i marrë me disa, u tha nga parafolësje që autoritet kompetent qëndronë është përgjegjësi, drejtoria përgjegjëse për veterinë në ministri. Ky është bërë mirë që është futur kështu dhe kështu duhet jetë. Sepse, nëse themi që në ministri autoriteti kompetent qëndror është struktura përgjegjëse, nesër mund të vijë një ministër ose mund të vijë një person i cili mund të nominojë një person që sfare nuk është fare i kësaj lloj strukture, këtij lloj profesioni. Kjo sankcionon, po këtë nuk e këtë ata që e kanë bërë këtë ligj nuk e kanë shpikur. Këtë e kanë marrë ashtu siç është në direktivat e Bashkimit Evropian. Ose në po të shikoni në nenet që ka rregulloret e OIS për organizimin e shërbimit veterinar. Dhe është bërë mirë që është futur, ka qenë në draftin e parë kur është bërë ligji 2011-s, u kam qenë në grupin e punës, kam drejtuar dhe grupin e punës, ky ligj pastaj u shty për rreth 2 vjet për shkak të shumë arsyeve dhe psoj ndryshime. Dhe një nga ato ndryshimet ishte kjo, dhe kjo ka pikërisht ky ndryshim ka ardhur koha që të rivendoset përsëri dhe është bërë mirë që është rivendosur. Sepse pra ju thoni që propozimet e plotësojnë ligjin e 2011-s. E plotësojnë ligjin e plotësojnë, në këtë okay, aspekt e plotësojnë. Prandaj unë do ndalem edhe në pjesë të tjera. Ja shtuar autorizimi për prodhim, është dokument që lëshohet nga prodhuesi vendor nga autoriteti kompetent qendror. Në fakt autorizim për prodhim është një koncept, kjo edhe mund të hiqet, sepse nëse prodhuesi aplikon për të prodhuar diçka, një produkt, një medikament veterinar ose një produkt mjekësor veterinar, ai para së gjithash aplikon dhe pas aplikimit ai merr lejen e prodhimit. Po. Ky thot autorizim prodhimi. Kjo mund ndoshta është pasakt sepse mund të jetë një aplikim për ta autorizuar atë për të futur në këtë drejtë prodhimi. Gjithsesi duhet parë ligjin me detaj, material fillestar. Ky koncept material fillestar, koncepti material është i gjerë. Po të flasim për botën materiale është i gjerë. Në fakt duhet të ishin përdorur substancat si lënda e parë. Pra është lënda e parë ajo që përdoret në prodhim. Dhe të lënda e parë pastaj bëhet klasifikimi, lënd substanca aktive ose substanca të tjera të cilat janë pjesë përbërëse të një formulati të caktuar kimik. Le të vazhdojmë më tej. Edhe koncepti produktit mjekësor veterinar, te pika B mund të ketë në një regulim të vogël, që ka pasaktësi, por që duhet shikohet se cili është definicioni përcaktuar nga ana farmakologjike. Por jo vetëm kaq, por duhet plotësohet edhe me në rastin kur kjo substancë ngjelet dhe simbetje në produktet e kafshëve. Kuptoj. Po. Dhe po të shikosh strukturat përgjegjëse për veterinarinë në ministri, dhe OIE, zvëndsojnë përkatësisht me emrin autoritet kompetent qendror, organizata për rrethin e shëndetit kafshëve, ky është një plotësim që është po. Ka vjedhur si pasojë e aderimit të vendit tonë dhe të këtij shërbimi në të gjitha të organizmat ndërkombëtar. Unë dua të theksoj që për shembull kemi ajo që mua më ka rënë në sy. Po, profesor, për mos ta mbajtur debatin, po them në nivel kaq teknik për ta bërë të kuptueshëm edhe për shiko, për të gjykuar do të gjykosh në mënyrë teknike. Po, e kuptoj pa diskutim, po për të shkuar, po them drejt për drejt me mesazhin publikut. Do doja të pyesja ju, por edhe profesor Sinanin, këtë verë, meqense jemi në prag të sezonit turistik, do të kemi një cilësi më të mirë të këtyre produkteve nën produkteve të mishit? Shiko, cilësia nuk, dhe unë flas për sanën e sigurisë, dhe cilësia dhe siguria nuk është se janë të ndara me thikë nga gjëra tjetra, por kushtet dhe standardet e sigurisë ushqimore dhe të produkte e savi dhe përmirësojnë. Kjo nuk është çështje dëshirave të secilit nga ne, po çështje e zhvillimit social-ekonomik të një vendi. Ne po të shikojmë, të referojmë disa viteve më përpara, standardet e vendit kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar dhe ka një tendencë midis zhvillimit të turizmit, cili është një faktor zhvillues në vendin tonë dhe plotësimit të standardeve që plotësoi vendi në aspektin e përgjithshëm. E lidh me turizmin sepse tendenca është për të plotësuar standard për të plotësuar standarde turizmit elitar. Po. Që natyrisht një turizëm elitar kërkon standarde të sigurisë ushqimore. Por jo vetëm kaq, nuk është misioni vetëm të mbrojmë konsumatorët e huaj, turistët e huaj, por
Misioni kryesor i çdo akti ligjor apo çdo kontrolli që kryen autoriteti kombëtar i ushqimit, por edhe të gjitha strukturat e tjera që janë shërbimi veterinar, shërbimi mbrojtjes bimve, kanë mision mbrojtjen e së pari mbrojtjen e konsumatorit vendas, pastaj edhe konsumatorit të huaj. Dhe unë them që natyrisht që do të kemi produkte më cilësore dhe më të sigurta, sepse kjo është tendencë, por kjo s'do të thotë që nuk ka vend për abuzimin. Po, ose, mirë, për t'ja dhënë fjalën profesor Sinanit, ju falenderoj që na pritët, teksa shtruam, po themi, diskutimin në aspekt teknik, a cilë është mendimi juaj, profesor? A do të kemi tashmë produkte më të sigurta, më cilësore, me këto ndryshime, po themi që po bëhen legislacion, si do të shkojë tek fundori, si do të shkojë tek klienti? Me sa dëgjova edhe doktoresh Bursani, edhe profesor Kaplani janë njohë së mirë të ligjeve, sidomos të veterinarisë. Nësa unë do flasë pak më vazhdu për konsumatorin. Po. Tani erdhi, jemi në pranvera dhe vera, rritjen temperaturat, dhe me rritjen temperaturave, kujdesi për të ruajtur ushqimet duhet jetë shumë i madh. Sepse ndodhin shumë procese biologjike, frymarrja që është shumë e fortë gjatë kësaj kohe, dhe prish produktet ushqimore, nëse nuk do jemi të kontroll dhe të rregullt në ruajtjen e tyre. Themi për shumë blektoria, se për ato po flasim, ato detyrimisht lopa, lëdhia, delja, para se të theren, ato detyrimisht duhet pushojnë 24 orë. Se ka një energji, adrenozin trifosfataza, një energji, dhe kur e therë, në qovë se e shelodhu, nuk e në gjakson komplet, dhe ngellet brënda një pjesë e madhe dhe lidi në mikroorganizmat. Pra ndaja, detyrimisht një nga pikat, pra që këtu fillon. Kur zbatojt kjo, atyre detyra tjetër është, kur theret baktia, detyrimisht të futet në frigorifer në 4 grad. Në qovë se, pra, kur themi të futet në frigorifer, kontroli nuk është vetëm i akus, po dhe i vetë neve, konsumatorve duhet të shohim që të jetë në gjitha lëvizjet e tij mishi, që nga thelëtoria ose ajo që vjen nga importi do të jetë detyrimisht në temperaturat që lejohet për të mos për të ngarësuar këtë prishje, këtë frymarrje intensive që ndodh në këtë kohë. Kështu që tek ne, kjo industria jonë ose akuja që e ndjek këtë punë, kote fundit ka bërë një punë të madhe, sidomos për thelëtoret, dhe më para nëse ju kujtohet para 2-3 vjetësh zonja Buksani e di mirë, bedhe peshku dhe mishi që shideshin rrugë. Mirë po, para 3 vjetë shumë, 4 vjetë, u vojnë një regulli fort, absolut, që nuk lejohet absolutisht që të mishi mos futet në frigorifer në 4 gradë, ose peshku të shidet në rrugë. U vojnë një regull e përgjithshme kjo. Dhe u bëjnë një konstruksion, rekonstruksion i gjithë tërtoreve, që në asiguron neve një ushqim të sigurt, atë që tha profesor Kaplani, të sigurt edhe cilësor, nga standardi, edhe sidomos nga zhvillimi i mikroorganizmave, i sigurisë ushqimore. Apo zbatojnë realisht, profesor, këto standarde? Tani, në përgjithësi, pra ka një rritje të kontrollit, por jo tërësisht. Kërkon akoma një përgatitje shumë të madhe, sidomos të specialistëve që të AKU-s dhe të gjithë sektorëve të tjerë. Po, profesor Sinani, për ta bërë bisedën interaktive, se ka një ndërhyrje edhe zonja Vuksani, po edhe profesor Sulaj. Po, zonja Vuksani. Atyre, ka një përpjekje për hir të vërtetës dhe është realizuar para 4 vjetësh, jam shumë dakord me profesor Sinanin, kur thotë që ne arritëm që këtë mishin që therej në rrugë, deri në një farmase, ta therënim në thertore, pjesa e dukshme. Pra nuk therit më në rrugë, jo se është totalisht. Ajo që unë duam... Jema shterozishme të punti, profesor Esha. Ajo që unë duam të them, konsumatori shqiptar duhet a di që produktet me origjinë shtazore të vëndit tonë, ku futet mishi, përveç vezës e klasit B, që është industriale dhe peshkut, asnjë produkt tjetër me origjinë shtazore nuk lejohet të eksportohet në komunitetin evropian. Dhe dini cila është arsye, sepse shteti shqiptar nuk është në gjendje që të kontrolli, pra nuk është të garantojë sigurinë e këtyre produkteve. Ashtu siç kontrollohemi nga FVO-ja për peshkun dhe marrim miratimin për të eksportuar, të njëjtën gjë, pra ne nuk përmbushim mekanizmat e kontrollit nga ferma në Teabolin për të garantuar sigurinë e produktit mishte në produkteve të tij, për t'i eksportuar në vendet europiane. Kjo është një. Kohët e fundit, pra në janar, doli dhe plani i kontrollit me bazë risku i trumpetuar nga autoriteti si një plan për herë të parë, që nuk është e vërtet, këtë vit, që vitin e kaluar, në bashkëpunim me një projekt
ushtua pjesa historiku të biznesit. Pra, në rastet që ti ke një mos përputhje, pra ti je penalizuar për mos përputhje të kërkesave ligjore, do kontrollosh pak më shumë. Dhe unë pash në atë plan kontrolli që u trumpetua, e disa herë kontrollohëshin dyqanet e tregtimit të mishit? Sir. Ishin shpallur me risk të ulët, më shumë se gjysma e tyre janë në fletore zyrtare dhe kontrollohen një herë në një vit apo një herë në një vit e gjysëm. Dhe kur këto, të gjitha ato që tha profesori, kushtet e ruajtjes, se ne e dim që kërkoj një regjim termik të caktuar. Po. Pjesa e futjes dhe nxjerrjes nga frigoriferi të mishit pulës që ne e dim në supermarket, po, që ajo bëhet prapë me patogen, nga rkesa mikrobike e caktuar. Dhe të gjitha këto, duke e kontrolluar një herë në një vit e gjysëm. A do mundemi ne të parandalojmë risqet potenciale, apo do duhet që ne të kemi si vazhdimisht, si raset që kanë qenë, të kemi një aksident apo një incidencë ushqimore për ta kthyer pjesën kokën mbrapa dhe për të parë. Problem tjetër që kemi në Shqipëri janë sëmundjet zoonotike. Sëmundjet zoonotike janë sëmundjet që janë të transmetueshme nga kafsha tek njeriu, siç është tuberkulozi, antaksi, gripi shpendve apo të gjitha. Dhe problemi është që pavarësisht se ne marim masa për pulat për atje, asnjë njeri therën lopët, sepse ka zbatohet protokolli në thertore, se ka protokoll të caktuar për therje e kafshëve që kanë një sëmundje, sepse duhen pastruar, dhe këto kanë AKU-ja, AKVMB-ja, edhe pedagog të Universitetit Bujqësor, pra për të ndjekur protokollet, dhe është gjë fantastike, po ngelet aty, po nën produkti që ka ardhur nga këto kafshë, po ky mishi, sepse ky kërkon një regjim termik të caktuar për të ngrënë. Pra, profesoresh, jemi në nivelin që ne bëjmë ndryshime në legjislacion, e kopsisim, po themi, legjislacionin, se ju e një mos të ngatërrojmë një gjë, po, po, profesoresh, po, po. Çka, jemi të pjesë e shëndetit kafshve. Kuptoj. Tani po fliset për produktet. Po. Ligji për shërbimin veterinari dedikohet kryesisht të ligjit kryesisht shëndetit kafshve. Mishi vjen nga shëndeti, vetë antibiotikut. Të lutem të ndërpreva, edhe mos më detyro tani që të... Yes. Po, profesor. Mos harrojmë që ka një ligj tjetër që mbulon sigurinë ushqimore, është ligji ushqimit. I kanë darë. Ligjet janë darë kompetencat. Ku ndërhyn dhe çfar kompetencas ka shërbim veterinar dhe çfar ka ligji ushqimit. Që për mendimin tim është bërë gabim që kur janë ideuar këto ligje, po tani ndodhemi para një fakti të kryer dhe nuk e ndryshojmë dot këtë lloj historie. Nëse kjo histori do ndryshoj kur ne të futemi në Bashkimin Evropian, dhe të jeni sigurt për këtë. Ri, ka ngelur pengi shumë ndryshimeve, interesave politike dhe shumë interesave të tjera personale kjo ndarje, sepse Bashkimi Evropian i kanë të integruara në një ligj të veçantë. Dhe të shikojmë kur të hymë në Bashkimin Evropian. Dhe madje edhe një autoritet të veçantë. Këtu operojnë, këtu kemi dy agjensi, dy autoritete shtetërore ose dy agjensit, cilat njëra operon për sigurinë ushqimore, tjetra operon për shëndetin e kafshëve dhe shëndetin e bimëve. Tari, si mund të flasi për sigurinë ushqimore nëse ato nuk janë në një ambrell organizative, kjo pastaj ka shumë diskutime dhe nuk është momenti sot për diskutuar për këtë. Por unë do të qëndroj pak tek pjesa e sigurisë ushqimore që u përmendët, unë do ta lidh me ligjin, sepse ky është objekti që më mbledhur sot në studio. Tu ka definicionet që përcaktojnë që janë produktet mjekësorë veterinar dhe përmenda substancën aktive dhe lëndët e para, sepse janë substancat aktive ato që ngelen betjen produktet e kafshve. Dhe nëse këtu kishte për shembull ligji për shërbimin veterinar, ose ky projekt ligj që plotëson shërbimin veterinar, për shembull për nisje një aktiviteti për prodhimet e produkteve mjekësor veterinar, ka vënë një afat 210 ditë. Dhe unë e lashtë atë tempo, futem këtu, dhe për mua kjo nuk shkon. Se? Sepse, i duhet që një aplikanti të aplikoj sot dhe të pres 210 ditë që të miratohet. Kjo është periudhë shumë e gjatë. Madje thot që produktet mjekësor veterinar, kur importohen në vendet e Bashkimit Evropian, kanë afatin nga 30 deri 90 ditë, deri në 3 muaj. Do me dhe ne favorizojmë importusit, por unë pengojmë dhe nuk gjisim... Fakt duhet të rishikohet kjo. Unë nuk e di nga e kanë marrë, në qofë se kanë referencë, por nuk ka referencë për prodhimin e vendas. Prim po për eksportin ka. Ata që kanë bërë këtë ligj, duhet të rishikohen dhe njëherë. Sepse s'jel penges për
për iniciativat brenda vendit që mund të ketë për zhvillimin e farmaceutikës veterinare ose të njësive të prodhimit produkteve mjekësore veterinare. Jo më kotë thash që po t'i referohemi këti draft ligjit, këtu kemi qerifikata e tregtimit produkte mjekësor veterinar në nënshkruhet nga kryetari Komisionit Shtetëror të PMV-ve. Në fakt, kjo është bërë mirë, sepse çfarë ndodh? Ka qenë kjo, profesor? Është hequr vetëm 10 ditëshi, ka qenë në ligjë. Po është hequr 10 ditëshi. Është hequr vetëm 10 tokë fjalëshi, pra që definicioni që ty të thuat që mbas 10 ditësh. Po, patjetër e di. Kjo ka qenë. Unë e di se kam patur mirë këtë detyrë, e di shumë mirë, domethënë që e di se ç'është. Kjo ka bërë mirë që ka qëndruar edhe që është hequr afati 10 ditor. Pse? Në rastet kur kërkohet në një dosje ku regjistrohet produkteve mjekësor veterinar, kërkojnë shpjegime të mëtejshme, kërkojnë sqarime, mund të kalojë afati 10 ditë. Po, profesor, vetëm do të mirë kuptosh. Po. Për të ulumtuar më tejo, përse për të investiguar, ky afat duhet të bjerë. Dhe kjo është bërë mirë që shkurtër. Profesore, ka bërë pasi ti ke paguar tarifën, po, pra do pasi është miratuar. Nëse nuk ka lidhje me tarifën, po, tarifa, jo më vjen keq, tarifa është një akt regjistrimi. Profesor. Procedura e miratimit nuk varet nga momenti i aplikimit. Në lejin 85 të ligjit të kaluar ka qenë në mënyrë eksplicite. Firmoset 10 ditë kalendarike pasi aplikanti dorëzon dëshminë që ka kryer pagesën për tarifën. S'është respektuar asnjëherë. Pra ai çrëndsi ka. Është hequr fare, pra unë mund ta jap kurt më doj shefi mua. Pra ka qenë 10 ditë kalendarike. Jo, mos nuk funksionon kështu ministria, më vjen keq tani. Te ka punuar edhe në zyrat e shtetit, po s'është kështu me kur ti të kërcesh. Ne kemi punuar në zyrat e shtetit, debati nuk funksionon kështu, jo. Jo, sepse e heqim dhe këtë hapësirë funksionitare dhe kur të rikthehemi në pjesën e dytë. Profesor, më thonë ti se unë anoncoj reklamën. Patjetër ka, po ne do të përpiqemi ta fundojmë tek fundori te konsumatori sa i sigurt edhe cilësor është produkti. Jemi rikthyer kështu në këtë pjesë të dytë të mocën e ekonomisë, sigurisht diskutimi ka vijuar edhe gjatë periudhës që kemi qenë në reklama, po do doja që bisedën ta bëja tepër konkrete dhe të shfrytëzoja mjaft mirë këto minuta që kemi në diskutim. Profesor Sinani, do doja të flisnim pak për atë se çfarë kemi përpara. Jemi në prag sezonit turistik, që do të thotë po ashtu edhe shtim të fortë konsumit. Sa janë në gjendje autoritetet shqiptare të adresojnë problematikat që vijnë me rritjen e konsumit? Kjo është tamam një pyetje që, si që kemi thënë, është periuda që duhet të kërkoj një kujdes të veçantë dhe të jashtëzakonshëm, sidomos për 10 pikat që ka për ushqimin, sidomos të prodhimet e mishit ose prodhimet shtatore. E para njërë, detyrimisht, që ose neve do të ndjekim mirë probleme termike, pra zbatohet regulli i erdi mishi dhe futët në ruajtje 4 gradë. Gjose do të arrosh për më tepër, do të futësht të ngrirje në minus 27 gradë dhe në ruajtje pasaj në minus 18 gradë. Po bën këto regula dhe sidomos regulat higjienike, kapim një akt të rëndësishme të procesit që mos të lejojmë që të dëmdojmë në organizmin tonë. Për këtë, të ashtë pyetja, a zbatohet kjo? Kjo është gjithmonë, është në ka një pyetje këtu. Sepse tu kërkon një kontrol shumë të rrept. Mishi që u theret, futet mishi në frigorifer, dhe të ruhet për 6 muaj në minus 18 gradë, kjo kërkon një ndjekje të vazhdueshme të teknologut të ushqimit në frigorifer ku është. Po, tërësisht tu... Sa i kemi kapacitetet ne, profesor, për një kontrol, po themi, të paktën një kontrol që ruan standartet? Atë gjithmonë kapacitetet janë, dhe laboratorit janë, por a i aktivizojmë neve këta njerës si të bëjnë këto punë? Kjo është pika kryesore. Edhe laboratorit të që themi janë, po kërkojnë, është bërë një detyrë e rëndësishme tani, që të plotësojnë edhe njerë me aparaturat e reja, për, sidomos për akun, që të bëjnë kontrol më të fort të gjithë procesit të prodhimit të këtyre shtazoreve. Sidomos të prangë gripi pulave? Po. Në ndodhi, me përte, ishe me një problem shumë shqetsus. Duhet të hanim ato pulane? Detyrimisht, jo. Mirë po, që të themi jo, lokohesh prodhimi. Atere këtu u bë një seleksionim që kërkon dhe kujdes të vazhdueshme, të bëri këtë që organizmi jonë nuk arriti do të, ose e përballoj atë pak
që zvajti vetëm një, të vëndon, jo në stafilokok, po vetëm pak e kapi gripi pjesën për organizmin tonë. Kështu që kërkohet, sidomos për këto polarive, një kujdes tjetër i veçantë për të arruajtur direkt usër dhe direkt do të futur në ngrirje, në ftohë, me 4 gradë, 4-5 ditë, jo më tepër. Të gjitha këto ushqimet që thatë juve, sidomos për dovin tash gjithë ky do shtohet importi ose do vinë shumë turist. Po. Atëherë ne e përballojmë kjo shpirtja profesore, e përballojmë këtë hotelet dhe restorantet tona dhe kudo që janë, tani do të bëjnë një rikontroll të fortë autoriteti shtetëror që nga huaja të gjithë këto që tha dhe profesor Kaplani të vijë në aktivitet të plotë, sidomos tani në para pregatitjen përfundimtare, që i kanë këto aparatura këta, që do me thënë, që nga kuzhina, nga sistemet e ftojes, në ruajtjen e tyre, edhe këto do në qofë se nuk janë në regull, duhet të rrimisht o të mbyllen, o të jepet leje për disa ditë që të regulojnë komplet, si pas gjithë regullëve që kanë. Po, Zoran Vuksan, po, profesor, për të mbyllur argumentin. Atyre. Kështu që tash në qoftë se të vej mishi për shembull nga si që vin nga importi, vetë në frigorifer dhe në këtë rrugë që bën ai nuk zbatohet procesi gjithë i ruajtjes në temperaturat që duhen ruajtur. Për shembull detyrimisht në minus 18 gradë se vin i ngrirë ande, atëherë që këtu veprohet dhe ndalohet komplet dhe dënohet në qoftë se nuk zbatohen këto rregulla. Po, Zoran Vuksani, ka kapacitetet akuja për të bërë kontroll në këtë fluks të shtuar, po themi? Atëherë, unë ju thash që në planin e kontrollit, kontrollet zyrtare, të miratuar nga Ministria e Bujqësisë, e shpallu në fletore zyrtare, dyqanet e mishit dhe të peshkut, pra pikat e tregtimit me pakicë, do të inspektohen një herë në vit më shumë se gjysma e tyre, po. Apo një herë në një vit e gjysmë. Po. Pra, ndoshta do t'i bjeri që si vjet, varet kur i bie koha, kur do që të kontrollojnë. Atëherë të flasim pak si ndikon ky ligji tek pjesa e vërtet ka një organ tjetër kompetent, atë që unë thash në fillim, që janë decentralizu gjithë këto organe që detyrimisht ty do të sillin të hedhim ato të topin e përgjegjësive e kamune ke ti dhe në fund të mos dalim, pra të mos kemi zinxhirin e të gjithë prodhimit nga ferma në tavolin. Çfarë ndos? Janë rregulluar produktet ku do t'i marrim, por ne nuk kemi të rregulluar atë që tha profesori për sa i përket temperaturave, regjimit termik, hasapit etj etj. Po, se kemi rregulluar. Që duhet akoma. Jo për të kërkuar llogari, thjesht në kuptimin e një mendimi, po. Atëre, ne kemi akoma një problem që ne këto medikamentet veterinare janë antibiotikët që janë të mbjetet e kafshëve, prandaj ne në një farë mënyrë merr pak antibiotik këtu, merr pak PMB atje, kemi filluar dhe kemi një rezistencë organizmi ndaj antibiotikve. Pra përveç atyre që marrin për gjithë këto virus, këto bakterie, gjithë këto probleme që kemi në përkëmb, shtohet mbi vendoset dhe kjo pjesa tjetër. Dhe unë nuk e di sa kapacitete laboratorike ose asnjë institucion nuk ka dalë të thotë që janë monitoruar dhe mbetjet e antibiotikve ka kaq, sepse nga të dhënat e fundit mbetjet e antibiotikve në vezë, që është produkt shtazor, sepse shëndet kafshësh edhe shpendi këtu hynë të ky liq, ishte 1 në 10 vez rezultonte me mbetje antibiotikësh. Këtë rezultat e ka dhenë AKU-ja e këtë emisioni alert. Gazetari ka qenë AKVMB-ja, jo plani monitorimit. Nuk janë njoftimet e medjave e rezultate zyrtare, mos u ngatëro. Më falni. Pra ju profesor, pa them burimin e shumë. Unë referohemi rezultateve të analizave. Media mund të qarkulloj informacion edhe për dorë si pas... Profesor, e ka thënë drejtori i veterinarisë në agjensinë kombëtare të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve. Jo, shko, ne që të mbjellim panikë... Ka një plan monitorimi... Sepse kjo që thuaj ti është një deklarat aqe forca që... Mund të gjinë... 1 në 10 vezë... Ju kërkoj falje publike unë. Po mirë, profesor, në rafsh teorik, sa rezikohet shëndetin një njëtë në njëtë? Absolutisht këtë dhëna zyrtare. Unë dua që të futem pak në aspektin, se përmëndi për nivelin e inspektime dhe të sigurisë ushqimore për shkak të aktivitetit të AKU-s. Ajo që unë dua të theksoj, këtu ka një keq interpretim, këtu ka ju problemin, në këta nuk njojë nocionet bazë, inspektimeve dhe të kontroleve zyrtare. Me vje keqë edhe zonja ka punuar në AKU, edhe
i kapen vetëm me një moment plani inspektimeve, plani inspektimeve. Plani inspektimeve që bën autoriteti kombëtar i ushqimit është një plan që bën mbi bazën për të bërë vlerësimin e rrezikut. Kurse legjislacioni i Bashkimit Evropian dhe ligji i ushqimit përcaktojnë qartë që një kontroll zyrtar kryhet në çdo kohë dhe pa paralajmërim. Nuk ka fare. Profesor, a është akuja në lartësinë e dur apo jo? Shiko, akuja nuk është në lartësi, akuja ka përmirësuar. Nuk mund të themi që asnjë lloj agjencie siç është autoriteti kombëtar i ushqimit nuk janë lartësinë e dur, nuk kanë si të jenë lartësinë që kërkohen në nivel energjisë. Se po të isha ashtu nuk do kishim asnjë lloj problemi në sigurinë ushqimore. Po, një mendim do doja edhe qoftë në aspektin teorik, jo praktik, ju nuk i pranoni këto dhëna, po themi që sjell zonja Vuksani, jo, nuk ka asnjë lloj problemi. Unë të dhënat po. Dikur unë i pranoj të dhënat kur del fleta analizë dhe përgjigjes. E kuptoj, mirë, në aspekt teorik. Kur është një monitorim i kryer, një teste të matura të akredituara reklamohen me fletë përgjigje analizash. Kështu ne mund të dalim edhe mund të flasim gjithë ditën, ka këtu dhe ka atje. Kështu nuk mund ne të... Ne na intereson sa certifikuar është produkti që konsumat. Unë personalisht po. Nuk flas ashtu dhe nuk bëj asnjë lloj deklarate pa pasur një rezultat të kryer, një rezultat të dhënë dhe një test të kryer. Teorikisht, profesor, sa e dëmton shëndetin e njeriut, ky nivel antibiotik është po themi. Teorikisht. Ore, që mos të ngatrohemi me... Pare punës që duhet bëj matje, pasaj duhet themi sa teorikisht produktet më të riskuara për nga antibiotikët fillojnë me qumshtin, nuk fillojnë me vezët. Qumshti është ai pari. Pastaj vjen mishi, pastaj vjen vezët. Për nga fiziologjia, për dhe mënyra, edhe për nga metabolizmi dhe mënyra e lënjes mbetjeve në produkte. Pra, konsumatori ekspozohet fillimisht më tepër me antiqumshtin, sepse qumshti është produkt i gjerë dhe me antiqumshtin ekskretohen bashkë me qumshtin dhe mbetjet e antibiotikëve. Dhe ne natyrisht që edhe akuja, po edhe fokusi kryesor duhet të jetë qumshti. Dhe mishi, dhe vezët njëkohësisht, por rreziku më i madh vjen nga këto dy lloj produkte. Lutem, kam një ndryshje të vogël, vetëm pak. Po. Meqense profesori tha vjen nga qumshti, un po ju them këtu që nuk ka akoma një plan monitorimi të qumshtit. Është duke punuar për ta bërë ministria. Ndërsa kishte këto janë të dhëna zyrtare, të shfaqura nga Agjencia Kombëtare Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve, që kishte marrë 200 ca, nuk e di, vezë, mostra, analiza laboratorike. Pra ka dalë drejtori drejtorisë. Po mirë, ti ke qenë struktura do si s'ka me një plan me të. Jo, nuk ka. Vjet nuk ka pasur, po bëhet tani. Po të them unë, plani kombëtar i monitorimit të mbetjeve, çfarë është? Të qumshtit. Plani kombëtar i monitorimit të mbetjeve, sa mbetje janë marrë? Të mbetjeve pesticideve në fruta perime. Jo, jo. Po nuk e di fare disa si është. Po se ka bërë fare më. Do doja një mendim edhe nga profesor Sinani. Profesor, sa të rrezikshme janë antibiotikët për mbetjen e njerëzit? Jo, është për të vishë lexoj, pastaj hajde. Un jam super. Po, ti japim pak hapësirë dhe profesor Sinanit se është nga skajti dhe ka të vështirë komunikimi. Po. Ne po marrim mishin, qumshin ose vezën. Duhet të marrim të paktën lopën. Është bërë, ajo duhet analizuar. Ka janë bërë antibiotikë atyre? Ro nga lopa vjen, se vjen qumshi nga. Nga. Jo, jo. Si? Lopa e prodhon qumshi, se prodhon. Prandaj mora në të qëtë që pse vete në qumësh? Nga kush vete në qumësh? Nuk vete nga lopa? Ore, tani po i bëni pyetje një mjeku veterinar, tani që kjo është absurde dhe është për qeshur a njëri, i thoni nga vete antibiotiku në qumësh një mjeku. Tani kjo është... Sinani, po themi pa u marrë në mënyrë personale me njëri tjetën, cilë është mendimi juaj për lënjen e mbetjeve në produkte, sa të rrezikshme janë ato për shëndetin? Po, tani, që nga i nxehur sot ai ka parë. Jo, jam i nxehur. Po, që nga shumë i nxehur sot. Jo, sot jam lëm shumë normal, po. Ju lutem, të respektojmë edhe publikun që çojmë atë mesazhin atje ku duhet të përmbushim, po themi, objektivin edhe misionin e temës që kemi zgjedhur. Po. Miçi dhe veza duhet shikuar te burimi nga ka ardhur. Pastaj edhe kjo tjetra, dhe qumshi dhe miçi të kontrolluar për antibiotik, po nga ka ardhur. Dhe nëse themi ka ardhur, se ka qenë sëmurë, atëre duhet ndaluar, mos të futet e sëmur. Mos nuk duhet therrur. Nuk duhet marr qumshit, duhet shërohet. Pastaj bëhet qumësh ose të bëhet sallame, të bëhet tjera. Tu do të kapni. Jo, e ka qumshi ka diante ka. Nga ka ardhur profesor. Antibiotiku. Nga qumshi? Ju lutem për të mos i drejtuar pyetje e njëri tjetrit. Profesor, mendimi juaj për këtë. Po. Mendimi, pra, mendimi është ky që punë së pari do kërduar një gjallë. Lopa, delja, gjitha. A janë të sëmura?
Në që se nuk janë sëmura, ose janë sëmura do shëruar, një pasaj të ti marrës në të produktet e përimit të tyre. Ndodhë që do kaloj dhe ashtu. Që se kalon, atëre këtu duhet një kujdes shumë i madh për qumshin ose për ditë në produktet e ti që kanë antibiotik. Se antibiotiku deri një shkallë mase nuk të bën një dëm të madh në organizmin e njeriu. Por ka një normë të caktuar, deri sa lejohet, 0,5 mg për litër për shumë. Janë norma të caktuar që lejon organizmi që e përballon vetë këtë punë. Por ato që dërim në këtë pikë të produkti i gatshëm, duhet të shikojmë lopa, delja, si janë me shëndet. Pasaj, kalon dhe këto tira. Ju falenderoj shumë që ishit në bisedë me mua, zonja Vuksani Knajsi, profesor, shumë falenderit për fundit një falenderim për juve? Falenderit, po. Jo. Atëre, ajo që duhet të thosha dhe dy kolegëve, përpara se ne të jemi specialist, përpara se ne të jemi ato profesionet që ne bëjmë, ne duhet të flasim si konsumator, sepse ushqimi është pjata që na vjen. Dhe unë përpoqa me qënë se ky është në fazë konsultimi, të jepja opinionin ti modest me qëllim që specialistët, kolegët e tjerë të japin, të përpiqen, të shikojnë, qoftë edhe gabimat të modestin, për të mundësuar përmirësimin e një gjëje sa të do të vogël, e cila do të na shërbejë në fund të ditës tek ushqimi ynë. Faleminderit, faleminderit profesor, faleminderit profesor Sinani, bashkë do të rishihemi sërish nesër në orën 16:00.